Sezoni pushimeve gjatë këtij viti ka qenë pozitiv për turizmin kulturor. Sipas të dhënave nga Instituti i Statistikave, numri i vizitorëve në muze, monumente dhe parqe arkeologjike u rrit edhe gjatë tre muajorit të tretë të vitit. Në tre muaj, numri i vizitorëve arriti në 332.000, në rritje me 15% e të njëjtës periudhe të një viti më parë. Për 9 muajt e parë të këtij viti janë regjistruar gjithsej 555.000 vizitorë në muze dhe monumentet e vendit. Destinacioni kulturor më tërheqës për turistët ngelen parqet arkeologjike. Në tre muaj Në tretë, parqet arkeologjike patën mbi 150.000 vizitor, ose rreth 45% e numrit total të vizitorve në atraksionet historike të vendit. Kjo rritje i detyrohet kryesisht tendencës pozitive të turizmit hyrës. Në 10 muaj, Shqipërinë kanë vizituar 4.6 milion shtetas të huaj, 7% më shumë krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit të kaluar. Vendi ka tërhequr një numër në rritje vizitorësh gjatë viteve të fundit, edhe falë çmimeve më konkurruese të paketave krahasuar me destinacionet e tjera të rajonit.